Liria e shprehjes është një nga vlerat themelore. Mendimi ndryshe është pjesë e demokracisë dhe debatit publik. Rrjetet sociale sot janë kthyer në hapësira ku secili mund të shprehë qëndrimin e vet, qoftë pozitiv apo negativ, me argument apo pa argument. Megjithatë, në mesin e mira komenteve, shpesh vërejnë disa zëra që flasin për kulturën pa qenë ndonjëherë pjesë e aktiviteteve kulturore, flasin për letërsinë pa u parë ndonjëherë pranë një libri, flasin për humanizmin pa kontribuar në asnjë nismë humanitare, apo japin leksione për drejtësinë dhe protestat pa qenë asnjëherë prezent kur është kërkuar angazhim qytetar. Kjo krijon një kontrast mes fjalës dhe veprës. Kritika është e nevojshme në një shoqëri demokratike, por ajo fiton peshë kur mbështetet në përvojë, pjesëmarrje dhe përgjegjësi. Është e lehtë të komentosh pas ekranit, por më e vështirë të kontribuosh realisht në ruajtjen e kulturës, organizimin e aktiviteteve, mbështetjen e kauzave apo ngritjen e zërit në momentet kur duhet. Aktivitetet kulturore dhe historike nuk janë thjesht organizime, ato ruajnë identitetin, forcojnë lidhjet mes brezave, bashkojnë rinin dhe diasporën, krijojnë kujtesë kolektive dhe mbajnë gjallë vlerat e një populli. Kur ka pak njerëz që i mbështesin këto nisma dhe shumë të tjerë që i nënçmojnë pa argument, pyetja që shtrohet është, apo kritikojmë për të përmirësuar apo vetëm për të kundërshtuar? Shoqëria ka nevojë për mendim kritik, por edhe për shembull konkret. Sepse kultura, humanizmi, patriotizmi dhe aktivizmi qytetar nuk maten me komente, por me pjesëmarrje dhe kontribut. Në fund, historia nuk i mban mend ata që vetëm komentuan, por ata që vepruan, shkruar nga Rahman Hyseini.